Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier, ka kërkuar sërish që Qeveria e Kosovës të shtyjë zbatimin e rregullores së Bankës Qendrore. Ashtu siç tha ai me këtë kërkesë, as SHBA-ja dhe as partnerët ndërkombëtarë nuk po e kontestojnë autoritetin e Bankës Qendrore, madje as Kushtetutën e Kosovës, por është e shqetësuar me mënyrën se si rregulloria planifikon të zbatohet pa marrë parasysh disa realitete. Mendoj se gjithçka çfarë mund të bëj është të flas për kërkesën e qeverisë së Shteteve të Bashkuara para së gjithash, më lejoni të sqaroj disa gjëra. Kërkesa jonë është shumë e qartë, ne po i kërkojmë qeverisë jo vetëm unë, ka kërkesa edhe nga Washingtoni, por edhe nga kolegët e mi të QUINT-it. E kanë të njëjtën pikpamje që qeveria tani për tani do të duhet të shtyjë zbatimin e rregullores së Bankës Qendrore, shpjegoi fillimisht ambasadori amerikan i cili potencoi si kjo kërkesë vlen në mënyrë që puna përgatitore e nevojshme për zbatimin me sukses të saj të mos ketë ndikim të padrejt në komunitetet e cënuara dhe sipas tij, kur flitet për komunitetet pakic, flitet edhe për komunitetet pakic, veçanërisht për ata etnik serb në Kosovë, se puna që duhet bërë është dashur të bëhej për të shmangur ndikimin e saj negativ, nuk është bërë mundur. Me lejoni të jem shumë i qartë për këtë, ne nuk e kontestojmë kushtetutën e Kosovës, e pranojmë dhe respektojmë atë. Për hir të Zotit, ne e mbështesim procesin dhe zhvillimin e tij. Ne nuk i kontestojmë autoritetet e Bankës Qendrore të Kosovës për të rregulluar sektorin financiar. Ndër të tjera, Hovenier shtoi se Qeveria e Shteteve të Bashkuara është krenare për rolin që ka luajtur në mbështetjet e zhvillimit të Bankës Qendrore. Ministria e Financave dhe institucioneve të tjera duke i mërpritur përpjekjet e Kosovës, si çdo vend tjetër në botë, për të vënë në zbatim rregulloren, ligjin, procedura që zvogëlojnë mundësitë për kryerjen e krimeve financiare si pastrimi parave, financimi terrorizmit e të tjera si këto. Ai mohoi se SHBA-ja ka problem filozofik që Banka Qendrore të vendosë një rregullore që do t'i përmbushte këto synime. Lidhur në pyetjen se çfarë pasojë është të përballet Kosova, nisur nga injorimet e vazhdueshme të kryeministit Albin Kurti, të cilin ka lajmëruar më herët, ai u shpre se nuk do të përfshihet në hollësi dhe përsëriti atë çfarë deklaroi jo më larg se të martën, duke ritheksuar se e kanë marrë seriozisht këtë çështje. Kryeministri e ka dëgjuar nga unë, nuk mendoj se dikush ka dyshime për këto shqetësime të Shteteve të Bashkuara apo të partnerëve tan, sepse ka një deklaratë QUINT-it. Nuk jemi të vetëm në këtë shqetësim, në masën që qeveria është e përgjegjshme ndaj këtij shqetësimi mbi një çështje kaq të ndjeshme, se si komunitetet pakic në Kosovë e ndjejnë se po trajnohen dhe në masën që qeveria i gjithë shqetësimeve që ata i ngrenë për të cilat besojnë, si a legjitime në masën që qeveria është partnere për të adresuar ato, atëherë kanë ndikim pozitiv në partneritetin ton, në masën që qeveria vendosë të mos i marë parasysh këshilla tona, ose të mos na dëgjoj, është e qartë se ka pasojë në cilësinë e partneritetit ton, si që kam thënë në deklaratën time dhe sikur se u tha nga Washingtoni, kjo ndikon në aftësinë ton për të qenë avokat efektiv për Kosovën në arenën ndërkombëtare. Tha duke përmendur ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jeffrey Hovenier.